Surja El Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Është e sigurt se kanë fituar besimtarët, ata të cilët gjatë faljes së namazit janë të përulur, ata të cilët i shmangen të kotës, fjalë apo punë. Ata të cilët janë të rregullt në dhënien e zekatit. Ata që i ruajnë ndershmërinë e vet dhe shkojnë vetëm me gratë e veta ose me rrobëreshat që kanë në zotërim, për të cilat nuk fajsohen. Ndërsa ata që kërkojnë më tepër, ata janë të shfrenuarit. Edhe ata të cilët janë besnik ndaj amanetit që është besuar dhe ndaj premtimit të dhënë. Edhe ata që ndaj namazit të tyre janë të kujdesshëm. Këta janë trashëgimtarët e vërtet, që do të trashëgojnë gjennetin Firdeus dhe aty do të jenë përgjithmonë. Ne i krijuam njeriun prej një balte të përzgjedhur nga e gjithë toka. Pastaj, atë e bëm të shumohet nga një pikë fare që vendoset në një vend të sigurt në mitër. Më pas, atë pikë fare e bëm një droçk gjaku dhe atë droçk gjaku e bëm copë mishi fetus. Pastaj, atë copë mishi e shëndruam në eshtra dhe më pas eshtrat i veshëm me mish. Pastaj atë e bëm një krijes tjetër me shpirt. I lartësuar qoftë Allahu, më i miri krijues. Pas kësaj, në fund ju do të vdisni. Dhe përsëri në ditën e Kiametit ju do të ringjalleni. Dhe ne i kemi krijuar 7 palë qiej mbi ju, dhe ne nuk jemi të pakujdesshëm ndaj asaj që krijuam. Dhe ne lëshojmë ujin nga qielli me mas të caktuar dhe ne bëjmë atë ujin të futet në tokë për ju. Por ne sigurisht mund ta bëjmë atë ujin që të humbë në thellësi të tokës. Me anë të ujit ne rrisim për ju kopshte hurmash e rrushi. Në ato kopshte ju keni fruta me mbushëlli me të cilat ju ushqeheni. Dhe krijuam një dru, ullirin, që rritet në turisina e që jep vaj dhe mëlmesa për ata që e përdorin për ushqim. Dhe te bagëtit ka gjithashtu shenja për të medituar. Nga barqet e tyre ne ju japim të pini qumsht. Ju keni edhe shumë dobit e tjera dhe prej mishit të tyre ju ushqeheni. Dhe mbi to, ashtu si edhe mbi anije, ju ngarkoni dhe uftoni. Ne dërguam Nuhun te populli i tij dhe ai tha: O populli im, adhurojeni vetëm Allahun. Nuk ka zot tjetër që meriton adhurimin veç ti. A nuk i friksoheni dënimit të ti? Paria jo besimtarve nga populli i tij than: Ky nuk është gjë tjetër veç se një njeri, sikur se ju, që dëshiron të tregoj se është më lartë se ju. Po të dëshiron të Allahu, do të dërgon të me lek, ne ku nuk e kemi dëgjuar një gjë të tillë nga të parët tanë. Disa të tjerë than: Ai nuk është gjë tjetër veç se një njeri i sëmur mendërisht, i çmendur. Ndaj prisni e keni durim, edhe për pak kohë që vdekja ta marrë. Nuhu tha: O Zoti im, më ndihmo kundër atyre që më përgënjeshtrojnë. Kështu ne i shpallëm Nuhut, ndërtoja anijen në mbikëqyrjen tonë dhe sipas urdhrit tonë. Pastaj, kur të vi urdhri ynë dhe të shpërthejmë burimet e tokës, atëherë ngarkonë të nga një çift prej secilit lloj, mashkull dhe femër. Le të hipë dhe familja jote me përjashtim të atyre për të cilët tashmë është marrë vendimi. Dhe mos kërko falje prej meje për ata që janë keqbërës, sepse ata do të mbyten. E kur të hipësh në anije së bashku me ata që janë me ty, thuaj: I lavdëruar qoftë Allahu, i cili na shpëtoi prej popullit keqbërës, mohues. Dhe thuaj: O Zoti im, më zbrit me bekimin tënd, sepse ti je më i miri i atyre që na zbresin.
Sigurisht, në këto ngjarje të popujve ka argumente për njerëzit që kuptojnë. Kështu, ne gjithmoni kemi vënë njerëzit në provë. Pas tyre, ne sollëm një popull tjetër dhe u dërguam një profet nga mesi i tyre që u tha: "Adhuroni vetëm Allahun. Nuk ka zot tjetër që meriton adhurimin veç ti. A nuk i friksoheni dënimit?" Paria ati populli që nuk besoi dhe mohoi takimin në jetën tjetër dhe të cileve ne u patëm falur begati në jetën e kësaj bote, than: "Ky Hudi nuk është gjë tjetër veç se një njeri si kurse edhe ju. A i ha ushqim ashtu si që hani ju dhe pi ashtu si që pini ju. Nëse i nënshtroheni dhe i bindeni një njeriu që është si ju, atëherë ju do t'jeni të humbur. Muzval, a i po ju premton se pasi të vdisni, të bëhini dhe e eshtra, do të nxireni sërisht të gjallë? Sa e largët dhe e pamundur është ajo që ju premtohet. Nuk ka asgjë tjetër përveç jetës sonë në këtë botë. Në të do të vdesim e do të jetojmë brez pas brezi dhe kur nuk kemi për të ringjallur. Hudi nuk është tjetër veç se një njeri që trillon gënjeshtra për Allahun dhe ne nuk i besojmë atij." Hudi tha: "O Zoti im, më ndihmo kundër atyre që më përgënjeshtrojnë." Allahu tha: "Së shpejti, ata do të dëshprohen." Atëherë, ata i rëmbeu ushtima, dënimi, dhe ne i bëm ata si kur të ishin hedhurina gjethesh të thara. Larkë më shirës së Zotit qoftë populli keqbërës. Pas tyre, ne sollëm popuj të tjerë. Asnjë popull nuk mundi ta shpejtoj e as ta vonoj afatin e vetë. Më pas, ne i dërguam profetët tan njëri pas tjetrit. Por çdo herë që një populli i vinte profeti i vetë, ata e përgënjeshtronin atë. Prandaj, ne i dënuam ata popuj njëri pas tjetrit dhe i bëm që të përmenden në tregime, larg mëshirës së Zotit qoftë një popull që nuk beson. Më pas, ne dërguam Musan dhe vëllain e tij Harunin me mrekullit dhe argumentet tona të qarta te faraoni dhe rrethi i tij. Por ata u treguan kryeneq sepse ishin popull arrogant. Ata than: "E si të besojmë dy njerëzve që janë si ne, kur populli i tyre është në shërbimin ton?" Ata i përgënjeshtruan që të dy profetët dhe u bën nga ata që u shkatruan. Ne i dham Musait librin në mënyrë që populli Israelit të gjenin rrugën e drejt. Ne i bëm të birin e Merjemes dhe nënën e ti si shenjë, mrekulli dhe i venduam në një vend të lartë, të qetë e të sigurt, plot me burime uji. Ne u patëm thënë: "O ju të dërguar të Allahut, hani të gjitha gjërat që janë të mira dhe të pastra dhe bëni vepra të mira. Unë di gjithçka që ju bëni. Kjo është feja juaj. Ajo është një fe vetme e pranuar tek Zoti dhe vetëm unë jam Zoti juaj. Prandaj, më keni frikë mua e askën tjetër." Por më vonë, njerëzit u përçan në grupe rreth fesë së tyre dhe se cili grup krenohej me atë të vërtetën. Por lëri ata edhe për pak kohë në vetmashtrimin e tyre. Mosvall ata po mendojnë se me që u kemi dhënë me mbushëlli, pasuri dhe fëmi, ne do t'u ofrunim të gjitha të mirat. Jo, kurse si, por ata nuk e kuptojnë. Vërtet, ata të cilët nga frika prej Zotit të tyre janë të përulur, ata të cilët i besojnë argumentet e Zotit të tyre, ata që nuk i përshkruajnë shok Zotit të tyre, dhe ata të cilët japin nga jo që u është dhënë me zemrat plot frikë nga që e dinë se do të kthehen te Zoti i tyre, këta janë ata që nxitojnë drejt të mirave dhe që do t'i arrijnë ato të parët. Ne nuk e detyrojmë askënd për te mundësive të ti. Te ne është libri që shënon gjithçka me saktësi dhe atyre nuk do t'u bëhet asnjë padrejtësi. Por zemrat e tyre, e mohuesve,
janë të verbuara dhe ata do të vazhdojnë të bëjnë vepra të këqija. Kur ne t'i dënojmë ata që kanë qenë të shfrenuar, ata do të ngrenë zërin me lutje për ndihmë. Do t'u thuhet, mos e ngrini zërin sot sepse ju nuk keni për t'u ndihmuar nga ne. Sepse kur ju lexoheshin ajetet e mia, ju e kthenit shpinën dhe iknit. Tregoheshit arrogant ndaj tij e me fyerje kundër tij natën bisedonit. A nuk mendojnë ata thellë mbi fjalën e Allahut, Kur'anin, apo mos u ka ardhur diçka tjetër e re që të parëve të tyre të lashtë nuk u pati ardhur? A mos nuk e njihni të dërguarin e tyre, Muhammedin, prandaj edhe e refuzojnë atë? Apo mos thonë për të se është i çmendur? Jo, kurse si, ai u ka sjell atyre të vërtetën, por shumica e tyre e urrejnë të vërtetën. Sikur e vërteta të kishte qenë si pas dëshirave të tyre, sigurisht do të ishin shkatëruar qiejet e toka dhe çdo gjë që gjendet në to. Ne u shpallëm atyre këshillën, Kur'anin, por ata i kthyen shpinën. Mos vallë po u kërkon atyre ndonjë shpërblim, por shpërblimi i Zotit tënd është më i mirë dhe ai është furnizuesi më i mirë. Me të vërtetë, ti po i fton ata në rrugë të drejtë. Por ata që nuk besojnë në botën tjetër, i shmangen rrugës së drejtë. Sikur ne ti mëshironim ata dhe t'u alargonim fatkeqësinë që u ka rënë, ata do të ngulmonin me kryeneqësi në shfrenimin e tyre. Ne i sprovuam ata me dënim, po ata nuk i u përulën Zotit të tyre e as nuk i u drejtuan atij me lutje. Kështu do të vazhdojnë, derisa t'ua hapim portën që të çonte dënimi i ashpër. Atëherë, ata do të mbesin aty me shpresa të humbura. Është Allahu ai që ju dhuroi të dëgjuarit, të parët dhe aftësinë të menduarit, por shumë pak mirënjohje po tregoni ndaj tij. Dhe është ai që ju krijoi e ju shumoi në tokë dhe vetëm tek ai do të tuboheni. Dhe është ai që jep jetën dhe vdekjen dhe bën ndërrimin e natës dhe të ditës. A nuk e kuptoni? Edhe këta flasin kotësira, ashtu si që flisnin ata para tyre. Ata thonë, mos vallë pasi të vdesim e të bëhemi dhe e eshtra, do të ringjallemi. Të tilla gjëra në janë premtuar neve dhe prindërve tanë më parë. Ato nuk janë gjë tjetër veç se tregime të lashta. Thuaj, e kujt është toka dhe çdo gjë në të? Thuajeni, nëse e dini. Ata do të thonë, të Allahut. Atëherë, thuaju, dhe me gjitha të, nuk po mendoni. Thuaj, kush është Zoti i shtatë qijeve dhe Zoti i arshit të madh? Ata do të thonë, Allahu. Thuaju, atëhera nuk po friksoheni e t'i ruheni dënimit të ti. Thuaj, në dorën e kujt është pushteti për gjithçka, dhe kush është ai që i mbron të gjithë e prej të cilit askush nuk mund të të mbroj dot? Thuajeni, nëse e dini. Ata do të thonë, në dorë të Allahut. Thuaj, atëherë si po mashtroheni nga e kota? Ne u a kemi sjell atyre të vërtetën. Por ata që mohojnë ringjalljen janë me të vërtet gënjeshtar. Allahu nuk ka lindur kur far biri as nga melekët e as nga njerëzit dhe përveç ti nuk ka ndonjë zot tjetër që meriton adhurimin. Po të kishte shumë zota, se cili zot do të kishte marë atë që kishte krijuar dhe disa do të kishin mbisunduar mbi të tjerët. I lartë dhe i dëlirë është Allahu nga shpifjet e tyre. Ai e di të fshehtën e të dukshmen. Ai është shumë lartë nga jo që ata i atribuojnë. Thuaj, o Zoti im, nëse ti do të më tregosh sa jam gjallë atë dënim për të cilin ata janë paralajmëruar, atëherë, o Zoti im, mos më përfshi mua në ndëshkim me atë popull keqbërës. Dhe sigurisht, ne kemi fuqi të ta tregojmë ty atë dënim që ua kemi premtuar atyre. Kthej të keqen me atë që është më e mira,
ne e dim më së miri atë që shpifin ata. Dhe thuaj, o Zotim, unë kërkoj mbrojtje tek ti prej cytjeve të shejtanve. Dhe mbështetem tek ti, o Zotim, që ata të mos më afrohen. E kur ndonjërit prej tyre i vjen vdekja, ai thot, o Zotim, më kthe në jetë, që të bëj vepra të mira e ta kompenzoj atë që shpërfilla. Jo, kurse si nuk ka kthim pas. Këto janë vetëm fjalë që jo besimtari i thot me dëshprim. Ata i pret jeta e varrit, bërsahu, deri në ditën kur do të ringjallen. Pastaj, kur ti fryet surrit herën e dytë, atë ditë nuk do të ketë më lidhje familjare mes tyre e as do të pyesin më për njëri tjetrin. Atëherë, ata të cilëve u rëndojnë peshojat e veprave të mira, ata janë të shpëtuarit. Ndërsa, ata, peshojat e të cilëve janë të lehta, ata i kanë humbur vetë veten dhe janë në xhehenem përgjithmonë. Zjari do t'ua djegë atyre fytyrat dhe ata do të duken të shëmtuar, pa buzë e me dhëmbë jashtë. Atyre do t'u thuhet, a nuk ju janë lexuar juve ajetet e mia e ju veç se i përgënjeshtruat. Ata do të thonë, o Zoti ynë, neve na mundën të këqijat, prandaj u bëm njerës të humbur. O Zoti ynë, në nxirë prej këtu, e nëse gabojmë për sëri, atëherë vërtet jemi të pa drejtë. Ai do të thotë, heshtni aty e mos më flisni. Disa prej robërve të mi thanë, o Zoti ynë, ne besojmë, prandaj na fal dhe na mëshiro, sepse ti je më i miri i mëshiruesve. Por ju i tallët ata sa që ajo tallje ju bëri të harronit mesazhin tim, ju qeshnit me ta. Unë do t'i shpërblej ata sot sepse u treguan të durueshëm. Ata janë vërtet fitimtarët. Atyre do t'u thuhet, e sa vjet keni qëndruar në tokë? Ata do të thonë, kemi qëndruar një ditë ose një pjesë të ditës, por pyeti ata që din të mbajnë llogari. Pastaj do t'u thuhet, me të vërtet keni qëndruar pak, veç si kur ta dinit. A menduat atëherë ju se ne ju patëm krijuar kod dhe se ju nuk do të ktheheshit te ne për llogari? I lartësuar qoftë Allahu, sunduesi, i vërteti, nuk ka zot tjetër të denjë për adhurim përveç ti. Ai është Zoti i arshit të nderuar. Kush adhuron përveç Allahut ndonjë zot tjetër për të cilin nuk ka kurfar fakti, do të përgjigjet vetëm para Zotit të vet, dhe mohuesit nuk do të shpëtojnë kur. Prandaj thuaj, o Zoti im, më fal e më mëshiro, sepse ti je më i miri i mëshiruesve. Qul man